Është përkujtuar sot edhe në Fier 5 Maj, Dita e Dëshmorëve, në nder të atyre që dhanë jetën gjatë luftës nacional-çlirimtare. Në ceremoninë përkujtimore morën pjesë autoritetet më të larta vendore si edhe deputetë të qarkut Fier të Partisë Socialiste. Të pranishëm ishin edhe drejtuesja politike e Partisë Socialiste për qarkun, Belinda Balluku, deputetët Ramion Kurti, Antoneta Dhima dhe Erjo Mile, familjarë të dëshmorëve dhe përfaqësues të Drejtorisë Vendore të Policisë, të cilët nën ritmet e bandës frymore të qytetit vendosën buqeta dhe kurora me lule pranë obeliskut kushtuar dëshmorëve. Ndërkohë në këtë aktivitet u vu re mungesa e kryebashkiakut të Fierit, Armando Subashi. Në fjalën e tij, kryetari i Shoqatës së Familjeve të Dëshmorëve dhe Veteranëve të Luftës në Fier, Sokrat Ikonomi, e vlerësoi 5 Majin si një ditë që përkujton dëshmorët dhe sakrificën e tyre për lirinë e vendit. Në prononcimin për media, drejtuesja politike Belinda Balluku ka pohuar se 5 Maji është një ditë që shkon përtej të majtës dhe të djathtës, ndaj ka theksuar rëndësinë e reflektimit të opozitës e cila prej vitesh mungon në këtë ditë të shënuar. Teksa ka mohuar zërat për krisje të marrëdhënieve me kryebashkiakun Armando Subashin, të cilin e ka konsideruar aset të Partisë Socialiste. Sot është një ditë shumë e rëndësishme për historinë e Shqipërisë, 5 maj, dita e dëshmorëve të kombit. Dhe para pak e kemi diskutuar me të gjithë të ftuarit këtu në ceremonial në varrezat e dëshmorëve të Bashkisë së Fierit, sepse është zgjedhur 5 maj. 5 maj është zgjedhur si dita kur Qemal Stafa, një nga figurat më të spikatura të luftës antifashiste nacionalçlirimtare, ra dëshmor. Dhe sigurisht kjo është një ditë që personifikon sakrificën e 28.000 burrave, grave, vajzave dhe djemve, të cilët dhanë jetën për atdheun, duke lënë në shekuj një mesazh shumë të rëndësishëm, që nuk ka asgjë më të rëndësishme, më të çmuar, më të vyer se Shqipëria. Ndaj në ditë si këto, përveç përkujtimit që ne përulemi para këtyre dëshmorëve, ata përçojnë këtë mesazh tek të gjitha brezat dhe puna që sot e kësaj dite vazhdon dhe bën Shoqata e Dëshmorëve të Kombit për të mbajtur gjallë këtë flakë të sakrificës të 28.000 dëshmorëve është me të vërtetë për t'u respektuar dhe për t'u përçuar nga brezi në brez. Në fjalën tuaj përshëndetëse pohuat që kjo është një ditë që shkon përtej të majtës dhe së djathtës, por ka vite që opozita nuk i bashkohet kësaj dite. A ka koha për reflektim? 5 maji është dita e dëshmorëve të atdheut dhe si e tillë ata dhanë jetën për Shqipërinë dhe Shqipëria është e të gjithëve. Shqipëria nuk ka ndasi politike, Shqipëria nuk ka ndasi krahinore apo as të fesë. Kështu që kjo është një ditë që duhet respektuar nga të gjithë, kjo është një ditë që duhet mbajtur në zemër nga të vjetër, të rinj. Kjo është një ditë që nuk mund të ndahet as nga politika, kështu që patjetër duhet jetë një ditë reflektimi dhe gjaku i dëshmorëve qoftë përbashkues gjithmonë. Lavdi dëshmorëve të atdheut. Flitet për krisje të marrëdhënieve politike midis jush dhe Armando Subashi. I nderuar, Armando sot ka një detyrë, prandaj këtu ndodhen 4 nënkryetarë, të cilët janë nënkryetarët e bashkisë të Armandos dhe jo, nuk ka asnjë krisje. Unë me Armando Subashin jemi shok të vjetër, nuk na ka lidhur detyra ime në Fier, na ka lidhur Partia Socialiste herët, shumë herët, madje nuk e di ka qenë 2007 apo pak më vonë. Kemi kaluar bashkë momente të rëndësishme si greva e urisë apo fushata elektorale. Armando është një aset i Partisë Socialiste dhe nuk krisemi ne socialistët. Edhe kur kemi debate për të mirën e fierakëve, për të mirën e qytetit, për projekte e tjera e tjera, kjo nuk quhet krisje, sidomos me Armandon që unë e kam shok. Edhe këtë vit, opozita nuk iu bashkua ceremonisë në nderim të dëshmorëve.